Autoriteti i mediave audiovizive dhe Qendra Shqipëria Europiane kanë organizuar në Universitetin e Elbasanit një takim me student të gazetarisë dhe letërsisë për të diskutuar rreth dy temave të rëndësishme për një gazetar, siç është statusi i gazetarit dhe kontrata kolektive. Organizatori dhe referuesi ishte gazetari dhe pedagogu i Universitetit Aleksandër Gjuvani, profesor doktor Ilir Yzeiri. Yzeiri në fjalën e tij para të pranishmëve theksoi rëndësinë e hartimit të kontratës kolektive, duke sqaruar edhe se përse bëhet fjalë. Kontrata kolektive është një organizëm që siguron mbrojtjen më të plotë në krahasim me mbrojtjen individuale. Llojet që të përfshiren në kontrata kolektive janë të shumta, por përmendëm disa prej tyre. Për shembull, ajo rregullon marrjen në punë të punonjësve, pagën, negocion pagën e ulët, pagën minimale, indeksimin e pagave, kohën e punës, pushimin, sigurimin e kushteve të nevojshme të punës, sigurimin e mbrojtjes së shëndetit, shpërblimet, mënyrën e marrjes së masave disiplinore e të tjera. Po si arrihet, si është forma e kontratës kolektive? Është informacion që është mirë që ta keni, më kupton, sepse gjithë jeta jonë është punë. Dhe ne nuk dim fare se si është, domethënë si funksionon ky treg, tregu i punës. Ne 166 i kodit të punës, kontrata kolektive duhet të jetë në formë të shkruar. Pra gjithmonë kur merrni pjesë në një sindikat, duhet keni parasysh një gjë që nuk ka vlerë asnjë gjë nëse ajo nuk është e shkruar. Si arrihet në nënshkrimin e një kontrate kolektive? Përpara se të nënshkruhet kontrata kolektive, palët duhet të bien dakord për këtë. Kjo nënkupton zhvillimin e bisedimeve dhe negociatave, si fillim të identifikojmë sindikatën. Është shumë e rëndësishme që ju të identifikoni sindikatën ku duhet të bëni pjesë dhe ta njihni atë. Sepse ai do të jetë mbrojtësi juaj dhe ai do të jetë palët që do t'ju përfaqësojë ju me punëdhënësin. Për shkak edhe të eksperiencës mbi vitet e punës në gazetari, për rëndësinë e kontratës janë shprehur edhe gazetarët Besim Dybeli dhe Fatmir Popja. Në rastin kjo gjë është e rregulluar. Kurse në media fatkeqësisht u ban 30 vjet. Unë jam diçka më tepër media bashkim me fatin. Dhe kontratat e punës gati janë fiktive. Punëmarrësi dhe punëdhënësi në shkruajnë një kontratë pune individuale dhe në të shumë të në rrasë dhe kjo kontrat nuk ka se dhe vlerë ligjore. Pra, punëmarrësi nuk përfiton asgjë nëse punëdhënësi nuk e ka respektuar këtë kontrat, sepse nuk e shënuar në noter. Nuk bëhet fjalë akoma, edhe në këtë kohë që ne flasim, për sindikata në media, në rrasim është ndryshe. Në mungesë të sindikatave në media, është shpjeguar që këtë punë ta bëj Unioni i Gazetarëve Shqiptar, që sot numëron 1200 anëtar rajonalisht, jo vetëm për Shqipërinë, për Kosovën, Maqedoninë e Maradhë. Dhe ka arritur se ta çojë çështën në parlament dhe ka mbetur aty, nuk ka marrë zgjidhje që kontratat kolektive të gazetarëve të bëhen me punëdhënësit. Punoj prej shumë vitesh që nga koha kur është themeluar televizioni News 24, Gazeta Shqiptare, Balkan Webi, që janë mediat informative nga më të rëndësishmet në Shqipëri të këtyre 32 viteve. Ajo që doja të thoja, thash, gjithë këto sfida dhe vështërsi me cilat ne jemi përballur, kanë filluar pak sa të zbuten vitet e fundit, por ende mbeten shumë gjëra për të zgjidhur. E gjitha jo që thuhet aty, jo vetëm që është shumë e vërtet, por duket e largët dita kur do të ketë zgjidhje. Them duket e largët, sepse ende nuk është krijuar sindikata e komunitetit të gazetarëve profesionistë në Shqipëri. Janë krijuar disa shoqata gazetarësh që kryesisht operojnë tek projektet dhe asnjëherë tek mbrojtja e drejtave të gazetarëve, duke filluar nga kontrata dhe gjithçka tjetër për të cilën është e lidhur jeta e atyre që punojnë në media. Edhe ditë e fundit, sërish ka patur një lloj lëvizje për krijimin e një sindikate të gazetarëve, edhe që pritet që të marrë jetë lëvizja sindikaliste e gazetarëve, por thash duket shumë e largët zgjidhja e problemeve me të cilat përballen gazetarët.
Gazetarët vazhdojnë të jenë aktor qëndror në sferën e informacionit dhe japin kontribut parësor në realizimin e së drejtës për informim. Ndaj ushtrimi i profesionit të tyre në një mjedis të lirë nga censura dhe shfrytëzimi mbetet thelbësor për cilësinë e demokracisë në një vend.